Ne u impaktuam dhe deri në nivelin 50% të punojësve pjesëmarrëse në punë, ulja e numrit të kontrolleve, pamundësia për të bërë kontrollet apo leximet në kohë reale, të cilat impaktojnë në bilancin energjetik të kompanisë. Tjetër ishte edhe mortalizimi i investimeve, sepse edhe nën kontraktorët i ndërprejnë punimet, kështu që ne realizuam investimet në nivelin e 63.19%, pra rreth 5.9 miliard nga 9 miliard që ishte parashikuar. Dhënat e muajt javës parë të torit, është borgji është 36.6 miliard lek, nga cilat është 20 miliard principal dhe 16.2 miliard është kamat vonesë. E para pritju me përgjigjen që unë nuk e di ku është rritur çmimi. Deri me datë 1 janar nuk ka asnjë prekje tarifës.